Lideri i Partisë Demokratike Shqiptare, Ragmi Mustafa, tha se në dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit kërkohet reciprocitet, të jenë të drejtat e shqiptarëve lugin të Preshevës në ndjenjëta me të drejtat e serbëve në Kosovë, mos të ketë standarde të dyvish për serbët në Kosovë dhe kërkohet përfshira shqiptarëve të luginës së Preshevës në këto bisedime. Në fakt, ishte një tryezë e rrëmbullakët në niveli më të lartë mundshëm në Republikën e Kosovës, ku morën pjesë Prezidenti Republikës Kosovës, zoti Hashim Thaçi, Kryeministri i Republikës Kosovës, zoti Aradinaj, madje dhe liderët e politikës opozitare, si qishte Albin Kurti, ambasadorët akredituar të vendeve më të fuqishme të botës, nga jo Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të Europës Perëndimore, në të akredituar në Prishtinë. Sigurisht se tema e kësaj tyreze trumbullakët ishte një kulumtim për kasish kërkim që kanë bë dy institucione si asociacione ndërkombëtare që veprojnë në Republikën e Kosovës në lidhje me scenariun e fundit të bisedimeve Prishtinë-Beograd, dhe në këtë drejtim kanë nxjerrë disa skenar të mundshëm në këtë vazhdimësi të dialogut që po ngjan jo më pak se 5-6 vitet e fundit, por edhe më herë duke përfshi nga viti 2006-2007 që ishin marrëveshjet e filluara në Vjenë të ngjashme. Dhe në këtë fushë, sipas skenareve të këtyre dy asociacioneve hulumtuese në Republikën e Kosovës, ishin për një situatë ngrirë të statusit të Kosovës, bisedimeve që të ndërpriten, bisedime që të vazhdojnë dhe të caktohet një marrëveshje ndërmjet Prishtinës zyrtare dhe Beogradit zyrtar në lidhje me pjesët territoriale të njerëz dhe qetës për të ardhur deri te njohja reciproke e dy vendeve, madje sigurisht edhe problemet e këmbimit territoreve që ndërkohë i proklamon ose i sponsorizon Beogradi zyrtar gjithmonë me propavinë e saj. Unë kujtoj se debati ishte në frymën absolutisht demokratike dhe mirë është që në Republikën e Kosovës në këtë fushë janë të integruar gjitha strukturat politike, si ato në pozitë por edhe opozitare, në mënyrë që të ketë në fund një scenario përfundimtare të popullit Republikës Kosovës, sepse do të jetë përfshirë edhe shoqëria civile, dhe në këtë fushë padyshim se do të rezultoj me një marrëveshje ndërmjet dy vendeve në interes të popullit Kosovës, sepse Kosova më tani është e njohur që nga viti 2008 këtej me shpallin e saj, me vetësinë e saj, mbi 110 shtetet botës e kanë njohur Republikën e Kosovës, dhe që ndryshmëria e institucioneve të Republikës Kosovës, si ato në pozitë dhe opozitare, është që të ruhet kjo tërësi territoriale e Republikës Kosovës. Dhe në këtë fushë, pa dyshim se shqiptarët të luginës Preshevës do të angazhojnë gjithmonë që të arrijnë po atë shkallë të drejtave të shqiptarve në Preshevë, Bojanovce, Medvegj, sa do të arrijet shkalla të drejtave të sërbëve në Republikën e Kosovës, duke pritur gjithmonë që këtë ta avokojnë liderët institucional të Republikës Kosovës dhe gjithë pjesëmarrësit në këtë dialog dhe bisedime. Prandaj, me pas një dyshim se dialogu dhe tryezat të ngjashme brenda Republikës Kosovës do të vazhdojnë akoma më shumë, dhe në këtë fushë pa dyshim se edhe shqiptarët e luginës Preshevës presin të jenë të përfshirë, duke dhënë fjalën e tyre, mendimin e tyre, duke kërku pra gjithmonë parimin e reciprocitetit, sepse do të ishte fare për kuptim që të ndodhin standarde të dyfishta ose të ndryshme të drejtave të pakicave kombëtare që ndodhen në Republikën e Kosovës, si që në sërbët dhe shqiptarët në luginën e Preshevës që janë brenda Sërbisë. Prandaj është një proces jashtëzakonisht kompleks, por gjithmonë do të gjenden zgjidhje edhe në procese dhe në situata komplekse si që është kjo tani në mbarim për bisedimeve, pikrisht në finalen e madhe që pritet ndodhë ndërmjet dy vendeve, Serbisë dhe Republikës Kosovës. Pa dyshim se gjithmonë këtu janë autoritetet e Bruxellit zyrtar për ndërmjetësu ose letësu
këtë bashkëbisedim ndërmjet dy vendeve, sigurisht se do të intensifikoj ose do të jetë më shumë angazhuar në formë të shtuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të dhënë një zgjidhje këtij vendi i cili që jo më pak se 20 vite është në pritje dhe kjo pritje padyshim se ka durimin e saj, ka kufirin e saj, ka limitin e saj dhe urojmë që viti 2018 të jetë finalja e madhe, të jetë zgjidhja përfundimtare e raporteve të mira, them gjithmonë ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit zyrtar.